Gjatjetës tënde, ndë një lidhje aq toksike, sa nuk e ditur si të dalësh prej saj, dhe po të betojmë që këto pyetje janë bërë shumë kohë më përpara. Po, kam pas një lidhje shumë gjatë, gati 7 vjet. Edhe në vitet e fundit kaloj një lidhje toksike, u bë shumë bajal çdo gjë. Vitet e Po. Gati 3 vjet e ca, u bë shumë toksike, vetëm llogari. Dashni nuk kishte në mes, vetëm kërkesa llogarie, si nga ana ti, si nga ana ime.